Moderatoria bukuroshe dhe shumë e dashur për publikun, Kiara Tito, ka ndarë së fundmi me ndjekësit një nga momentet më të ëmbla dhe të sinqerta familjare, një video ku protagonistja është padyshim vogëlushja Luna Mari. Në pamjet që janë shpërndarë në Instastory dhe që tashmë po qarkullojnë gjerësisht në rrjetet sociale, Luna shfaqet në një tavolinë restoranti, përballë një pjate të madhe me makarona, duke I shijuar me shumë pasion e përkushtim dhe, sigurisht, me duart e saj të vogla. E veshur me një bluzë të bardhë të njollosur nga salca dhe me flokët kaçurela të kapura në një bisht të vogël me lidhse roz, Luna është padyshim ikona e natyrshmërisë dhe dashurisë së pastër fëmijërore. Me sy të mbyllur nga përqendrimi dhe faqe të kuqe nga përtypja plot emocion, ajo ngjan si një skenë e shkëputur nga një film animuar ku personazhi kryesor është vetëm dashuri dhe shije. Pamjet e publikuara nuk kanë kaluar pa reagime. Mira ndjekës kanë komentuar me zemra, buzëqeshje dhe fjalë të ngrohta, duke e cilësuar Lunën si vajza më e ëmbël e Instagramit, dhe duke komplimentuar Kiara Titon për thjeshtësinë dhe naturalitetin me të cilin ndan çdo moment të rritjes së së bijës. Ndërkohë që shumë personazhe publik zgjedhin të jenë të rezervuar në publikimin e jetës familjare, çifti Kiara dhe Luizi e kanë ndarë gjithnjë me dashuri dhe sinqeritet çdo moment të rëndësishëm të familjes së tyre, duke krijuar një lidhje të veçantë me publikun, e cila rritet dita ditës. Ky moment I kapur në drek, pa poza të sforcuara, pa filtra, pa skenar, është një nga ato çaste që prek zemrën, sepse sjell një realitet që të gjithë mund ta përjetojnë, dashurinë e një prindi për fëmijën. Rritjen graduale të një vogëlushe që po mëson shijet, mënyrat dhe jetën nën përkujdesjen e nënës dhe babait. Dhe pavarësisht se mund të duket thjesht një video e një bebeje që ha makarona, në fakt është shumë më tepër, është një dëshmi e jetës së thjeshtë, e lumturisë që gjendet në gjërat më të vogla, dhe e gëzimit që sjell një buzë e palar nga salca por e mbushur me dashuri. Luna Mari, me çdo dalje të saj, po shndërrohet në një nga figurat më të dashura të rrjeteve sociale, jo për famën, por për natyrën e saj të pastër dhe për dashurinë e madhe që rrethon këtë familje që publiku shqiptar e ka bërë të vetën. Dhe ndoshta pikërisht për këtë, çdo lëvizje e saj, çdo kafshë makarone dhe çdo shprehje spontane ka aq shumë kuptim.